Ne. Sa është Safku, drash, drash, sa është Safku? Sa është Safku? Vesh kjo, ha. Vesh kjo, ha. Ah, Dhe të avrët kojnë e bëshunë. Kojnë e Ne yapacağız?
Fatma, reis niye tayin edip çoğuluk yok, enki mi? Başka taşlıyım ben baba. Bir tane nerede yok? Yalnız. Yok. Ne yapalım ne yapıyor?
Njega do? A stać, prva. باعت ماوی یه کاغذی می نیم بود یه دستمال کاغذی ده اول نمتو قیمی خود در راعت و متو قیمی ختی
Thank you.
دای Thank you.